zoni për pak se na. Morë vagabond. Po, jo. Fal. Se ma fal, ti duhet po. Ë? Jo. A ditë vështira tash? Nona, futeni pak dirin. Na mungon. Se luqit. Kjo më po janë ato video që bota ato gjërat e bukura që si kemi më. Ato udhime të djonat, nese. E më se nese ka dalë dhe i bëjë shumë shpetë prapë. Dy persona ma kanë prezatu Shqipërinë, Alma Qupi dhe Iliri. Okej, atere. Ishte sot në Durrës, mlodhi pensionistët, vajza. Tu të folë për pensionin, për rritjet, për gjërat. Isha në Durrës. E po, e pame, pame. A të po themja, duro. Duro, zot si patë këtë paduruar, patë i e pam, e pam. U që njoni atë e dha të narrosh sa malet. O, bof shajer. Shqipëria birin në nës, të uron të jetë të gjatë. Edhe tha e ke vënë Shqipëri në maj. Ku në maj? Rovë partje këtë të njëhte. Ta bëjmë halava se e ke vënë Shqipëri në maj. Ma the pra i erë, kaqë. Unë nuk e them do të se na gjobita ama, por në maj. Në majë, la e më la, bugur. Një tjetër qua me të drejtë, fakta i me kapele dhe shikoni. A i foli më tamam nga gjithaj. E tha, orë zëtëris, më lenë me punu, tha jo, përse të dalësh pensionirë. Orë, du me punu, kur të punojnë, kur të vdes? Shiko, a i mund të jetë 55 vjeqë, dhe tha, du të punojnë, më pëse du të presë pensionirë, du të punojnë. Po bravo, një të uqu Rama, du kur tha i së më lenë me punu, qaj tha Rama? Ha, qaj tha? Jo, më jo, ta regulloj unë ty të fusë në punë, jo ta regulloj unë ty. Ja, pra jo, që kemër ti të përnështë e që sot dhe je fillu punë. Do t'ju quaj dhe pëtërë mund jetë për punë ti dhe të morë zë. A i dha që unë po bëja shaka, po e thë. Po flisja për këto shaka, a mo shokë, a mo që unjoni. O po flisja për gjësi dhe i? Edhe në shpike gruja, që mu desh mu që folja më, dhe me shku në punë nesër. A për gjidjo, e më digjeni pak. Unë duhet të komplementoj juve, për shfarë. E keni rritë Shqiprinë, e keni quë në majët, Shqiprinë, që s'ka qenë asë i herë. Po, jo falendejë gjithë. Zëdinit, për të lutëme si shqinë, pak respekt. Një minutë të dashë. Një minutë të dashë. Po, Peter të djallë. Një minutë të djallë, zëtë. Djallë. Zëdinit, dhe gjore të lutëm shumë. A, pas gjore për të shqinë? A? Që qenë që ditë shumë? A, pra? Dhe dhe shumë, dhe... Po, falojë di vërë regull të shqinë. Okej, qa është kjo dashit, se kuptoj? Me zorë, me mu nuk fiton do të asë njëri. Aha, asë njërë më botë. Vetëm fletë. Ska më është është në... Kam dërë 2018 në pension. Në kuj punë, kam gjithë punë me bolej. Budolejët e si thënë, s'ka punë. Shkuj ke instituti si unë qësirë, thëtë jo, pa bonë 65 vjesë, ti nuk banë. Po pëse s'bonë ke mund pa bonë 65 vjesë? Po. Edhe merë sigurimin instituti, merë lekë, mu shë tërga shtetit, se po shumë si unë, mu së në me punu, ku të bom që atë ku të desë, më shku me punu. Po. Po që e ke gjithë adrenalin, për hajde, po do të marë... Do të punoj, mërë adrenalin, do të punoj, po këmërë. Do të marë unë sot në punë, më hajde, më hajde. Ta shi pytja është. Si sot? Do të marë unë në punë, që kemë... E morëm, dash pa që e morëm, regullë e do. Jo, më falë, se menohë se më më thoshe mu, për e ne pëthën. E, pëse se lini me folë këtë njërima, mënë mërë ka 13 vjetë gjithë do pëse se lini me volejme të lasi. O, pasin një që një tërës. Po, të sa të shqipytja shpetë, se s'kemi ko. Qërë punët dhe jo frojë e dirama atit pensionistit? Ku dhe e mori? A pa të që jeni të qutë, atë që jeni më të mërinë i gjo, që tjetë përshuve, nuk e posha farë këtë pytje, e, i ka farë nga emisioni, hajtë që jemë thoni. Punë mërë, kërë ministri mërë, në punë. Po ka punë për tritë, jo më për pensionin. Qa punë, prapo, qa punë? Për tritë. Jo, se shta i ka pretendim, ka thonë kërë ministri, dhëtë, do shë filloj punë, po qa punë? Për shisi thotë kjo s'ka punë për tritë, se minon kjo që përbo, nuk o punë? Që do t'itë punë për tritë? Nuk e gjithë të ti e hongrëm ne, për lejnët mua, për hajtë mua. Që punë mund të filloj kjo? Kryeministri, mërë. Qarë? Një nga drejtorit që ka në kryeministri. Qa duha, mërë? Ti abi, mërë, drejtoj një drejtorit. Po pse jo, mërë? Veti tha, a i dhe unë jam shoku kryeministri, ka thonë a i të mërë në punë. A i do shkojt nesëm e në mjes, do thotë ku ta fusim punë në këtë tashi. E që folja i ndurës, ku ti gjemi ven punë në këti tashi. Se e ka dhe të filmume. Gjithë të tjetë mrapa që shëgjërojnë. He që në boni, prapë të mbune. Majni mirë me këtë se kjo është shoku i ti drejtë për dete ka si e laji. Po i thonë Masniku, Masniko, a ne këtë tërgjërije o të keni për? Alla jam plotë më këtë gjithë. Ska, folje, jeje, ajtë dhe të morë shatë keqen. Që the? Jo, s'ke që athu teta Greta, s'ke që athu. Teta Greta, është momenti që të kërcejnë. A, po, se ju të edhate në...
Jam e mori, s'ka pik në turpin, s'ka.